Gjatë mbledhjes së sotme në Këshillin për rregulloren dhe mandatet, për riçikimin e mandatit të deputetit socialist Vullnet Sinaj janë zhvilluar debate të shumta. Sinaj u shpres se prej 20 vitesh rrogën e tij e jep për donacion. Për të gjithë shqiptarët, them se un kam qenë biznesmen që prej 20 vitesh dhe në politikë kam hyrë në të mirë të vendit tim, sa dhe rrogën time e kam bërë donacion për njerëz në nevojë. Më vjen keq që qen ka lodhur zoti Bardhi dhe nuk ka gjetur 100 milion lekë të mia të dhëna për buxhetin e shtetit për tërmetin në Shqipëri. Ajo që ju më akuzoni mua sot është shitja e produkteve në kasa. Ku ta di një punonjës i kasës se kush blen në marketet e Big Market? Kujt ja ndalojmë hyrje në Big Market, na i thoni? Nuk kam përfituar asnjë qindark nga buxheti i shtetit, përkundrazi jam donator. Nuk kam marr pjesë në asnjë tender, në asnjë koncesion, u shpreh. Lidhur me deklaratën e deputetit socialist, Bardhi ka ironizuar duke thënë: "Ne të tjerët nuk kemi çfarë të falim sepse jetojmë me rrog. Me që besoni te drejtësia, s'ka nevojë të bëni numra. Kam dhuruar këtë, kam dhuruar atë. Ke falur se ke përfituar. Ne të tjerët nuk kemi çfarë falim sepse jetojmë me rrogën." Kompanitë tuaja ishin në prag falimenti kur u bë deputet, nga 3 kompanitë tuaja shkuan në 25, thot Bardhi. Vullnet Sinaj ka marrë fonde nga shteti nëpërmjet kompanive private, për këtë arsye u kërkua edhe rishikimi mandatit të tij nga opozita.